Në qytetin e Shkodrës po rritet ndjeshëm numri i fëmijëve të prekur nga diabeti tip 2. Mjekja endokrinologe Lindi Tamloja thotë se diagnostikimi i rasteve që në moshë të hershme ka ardhur edhe si shkak i ndërgjegjësimit të prindërve. Kanë rritur shumë rastet e diabetit tip 2 edhe tek fëmijët, sepse gjithnjë më tepër shohim që kemi fëmijë obez. Kjo është problematika e këtyre kohëve. Megjithatë, është rritur edhe kujdesi i njerëzve në krahasim me më përpara, sepse gjithnjë më tepër njerëz ka laboratore, qoftë shtetërore, qoftë private, që ofrojnë shërbimin e vlerësimit biokimik. Dhe normalisht, sa më shpesh bëhen analiza, aq më shpejt do të diagnostikohesh. Mjekja shton se rritja e numrit të fëmijëve obez ndikon direkt në rritjen e numrit të pacientëve të prekur nga diabeti tip 2. Dhe gjithnjë më tepër kemi fëmijë obez. Duke pasur fëmijë obez, gjithnjë më tepër do kemi probleme me diabetin tek këto fëmijë. Aq më tepër kur kanë edhe një predispozitë gjenetike. Si gjithmonë duhet kemi edhe një predispozitë gjenetike që shfaqin një diabet tip 2 qoftë edhe te fëmijët. Disa nga faktorët që shkaktojnë diabetin tip 2 tek pacientët lidhet kryesisht me mungesën e aktivitetit fizik. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, mjekja e diabetit Lindi Tamloja tregon se shifrat janë shqetësuese dhe se numri i personave të prekur nga sëmundja e diabetit vazhdon të jetë në rritje.